Jemi në orën 14, një kafe prej shtëpisë dhe një orë gjysmë të mbetur me shumë edhe mysafirë të tjerë, tema të cilat do t'i diskutojmë, muzikë, patjetër se do të kemi prej Lirikut dhe Djembe, e po ashtu edhe sfidën e javës, mos ta harrojmë që është pjesë e pandashme dhe përjavshme një kafe prej shtëpisë. Tani do nisë një bisedë dhe do i prezantojmë mysafirin tonë të radhës, vjen nga Shkupi, atje ku ne kemi edhe dhe po ndiqemi edhe nga televizionin 21 në Maqedoni, kështu që një përshëndetje edhe për të gjithë shqiptarët atje që po na ndjekin premi e Vlerones dhe gjithë stafit. E po ashtu po besoj edhe nga vendasi i tyre, i them mirë se ke ardhur Burhan Bekteshit. Burhan, mirë se erdhe. Mirë se ju drejta, faleminderit. Përshëndetje ti, përshëndetje krejt stafit 21. Si e lesh Shkupin? Mirë, shumë. Mirë është? Mirë. Koha e mirë, temperaturat? Mirë, të njëjtë. Njëjtë paka shumë, a? Njëjtë paka shumë. Okej. E thashtë që ne ndiqemi edhe prej gjithë shqiptarëve atje, ju vesh në Shkopu edhe në pjesë tjera të Maqedonisë. Na përcjell ti ndonjëherë në një kafe prej shtëpisë? Më të drejtën në rradhë, po nuk është që ju kum lën mas dhore. Okej, ani mirë. Kurdo që ke mundësi, na shiko, se shpresoj që do të gjesh diçka të bukur në kuadër të emisionit tonë. Zakonisht ju ndik. Faleminderit. Ke ardhur edhe i veshur me një doks, po e quaj kështu, me një veshje shumë transeshme, ose shumë do me thonë se. Në faktë... Këtu e ke edhe Shqiponjën dy krenare, ke Kosovën, ke në anën tjetër edhe ngjyrat e flamurit të Kosovës. Zgjodhe vetë që tjetër? Po, vetë. Është diçka shumë me vlerë, për ata që e ndinë vetën shqiptarë. është diçka që nuk mujna mi kësha ose mi poshtru. Asnjëherë. Sepse është diçka që... s'po di asë si ta përshkruj. Diçka që neve na vlon nga brenda, kisha me thonë, edhe na tregon fiks kush jemi neve dhe që jemi krenor. Vetëm unë për vetë, vetëm kur ta shfaj emocionohem. Nuk e faj, këto janë emocionet e tamam të gjithë shqiptarëve që i kemi, zdo mos kur e shuaj mas Shqipurin shumë bukur që e kemi. Dhe jam krenor edhe falemderu shumë da i Zotit që më ka bo shqiptarë. Edhe kështu duhet të jemi. Nëse flasim pak, para se me dalë, sepse kemi një arsye, pse të kemi ftu sot këto, do të flasim për projektin tënë të fundit, për punën tënë dhe të fundit që ke bo, dhe edhe si producent, edhe si regjisor komplet i saj. Por para kësaj, si ishin këta muajt e fundit për ty, po atë mundësi të realizosh edhe gjërat tjera, ti jesh pjesë e projekteve të tjera, apo je marrë kryesisht me projektin në ushtari pa emër? Me thonë, drejtën pandemija tash e dim krej që na ka bloku pak, nga ka mytë me një fjallë. Këmë realizu edhe një projekt tjetër para këti është Erdhja Agimi, për Agim Ramadanin. Ka dali sukseshëm, është mirë, po këta e këmë bo prapë për jashtë. Ka qenë edhe një para këti për jashtë, po dyqish nuk ngopëm duke punu për ata. E vërtet, atë sigurisht që në fakt, unë ndihem shumë e vogël të flasë për një familje ashtë madhe dhe heroin ashtë ndajtë të cilët sigurisht të gjithë ndajmë një mëndim të njëjtë për ta, për familjën ashtë shumë respekt. Ke bo një monolog të tituluar Ushtari pa emër, Liria ka emër. Para se të nisë me të pytë për procedurat edhe pjesë të realizimit edhe gjithë shka që të ka marrë ko, the që edhe ma herët ke punu për diçka të tilë, ke dashur që të fokusohesh edhe të bësh diçka nga vetë vetja për një kontribut apo një loj falenderimi. Gjëja më e vogël që mund të bëjmë. Gjëja më e vogël që mund të bëjmë definitivisht për familjë njashari. E ke njësë shumë herët, e ke pas në mendje shumë herët këtë monolog, apo si të erdhin mendje? Me të thonë drejten, s'kom pas në mendje me bo fare monolog. E bona tagimit, thash ka me bo paus deri në verë. Po e pota një klient nga prekazi, edhe aji ma kërkoj t'ja shkry një poezi që t'ja bëj dhorat atim dhe jasharve. Sepse dhe aji ishte si gjithë një falim dhe rrën dhe jasharve. Sigurisht. Edhe kur ja bona ati poezien, qëtë shumë që më pëlqej, se zakonisht ne kër shkryojmë, futmi një bot këtë tjetër. Edhe nuk e dim se shka përbojmë. Kur ta kry poezien, unë përflas për vejti. Kur ta përpëndoj poezien, së cime thonë zhëvëm nga gjumi, edhe e shoshë se shakë mba. Kur e pas... Kur të është komplet në letër për njësa përshkru. Në me thonë, jam komplet bot tjetër. Edhe kur zhëvëm nga gjumi, e pas që shakë mba, edhe pëthiri atë klienti pëtha më falë, po këtë poezi së më të adhonë, kështë që kjem të e morë për vejti. E la pa poezi? E la pa poezi, ja shkrujta ati.
Një tjetër ja ke bo. Dërsa, atë që ti e ke shkruajt, aty të erdhi ideja që ta bësh një monolog apo jo. Më pas, si e shtrove kështu si proces të punës, të gjirimeve, apo të gjetjes edhe të aktorve që i ke pjesë marrës? Po, me njerë përse e kom përfundu poezien, e kom thirë lavdrimin, lavdrimi Jasharit, cili është edhe i familjari Jasharve. Po, më falë të ndërpres, po e shuhim në të njëjtën kohë, përderisa po flasim edhe... Asko që akon të këshirë. Edhe, s'ka problem që të mos dekoncentruemi neve, që tash të tregoj që... Edhe e lajmërova lavdrimin, i tash e kam një poezi, ta ban me poja, dërgoha, e pëlqej shumë, e ka bo organizimi komplet lavdrim Jasharit, cilën e përshëndesh shumë. Pas ta i shkova në studio të Artan Kasrati, i ngjizova me aktorin tonë të madhë nga Tetova, interpretimin Arsim Fazlijen, e boni mos dikën Artanit si gjithmonë maestro i kësaj pune. Mbludha aktort Arton Mazrekun, Afrim Ismailin i cili edhe ajo, do është më konsat këto, po për një arsye punës mujti me artë, cilën e përshëndes shumë, ka qenë Gjelal Fera, Ardit Hoxha e plot do tjerë, cilë nuk e majnë. Ishte të losh mbledhja aktorve? Jo, pse dikush besoj që do të refuzon të të jetë pjesë e një projektit të tjilë, si do mos një arsujet të tjilë, për ndoshta e tje kishte të losh të cilin ta përzgjedhje më përpara? Jo, me të thonë drejtën, unë në prej fillim, kërë mazje përfundova poezien, Afrimin e poshë, se Afrimin faktikisht të galjujtë rullin e Batsas Adem, se është me mjekërt madha ashtë si Ademi. Gjelali e ka lujtë Hamzën e pasaj këtë tjerët e kanë lujtë rolë tjera. Në më thonë këtë di janë konë kryesort. Nuk e kam problem, sepse i kam me që shumë të mirë. Si reaguan ata kur iftove dhe ju tregove për idenë? Shumë mirë, së do mos Afrimi edhe Gjelali. Afrimi... Qka të thanë, cilat ishin fjallet e para? Afrimi më thonë, në drejtën kërë i këmë thonë që i kemi lujtë rolë në Ademi, të në thamë zbala i gare më. Tha jo, bevda, ku mu i thonë me lujtë Ademin, thash mund. Dhe ka dalë shumë bukur si realizim? Mersia e falemderoj shumë Lire Mametin, Book Production, nga Gjilani, është një produksion shumë i mirë, cilin unë për veti nuk mu i me ndëru, jo pse ja u bajtë qefin, po shijet puna, edhe gjithë shka që ka banë aj, banë gjithë shka me profesionalizm, edhe shpresaj që ka dalë mirë, tash publiko është e prit mire, Nërsa, ju të gjithë sigurisht jeni të veshur edhe me uniformën e shengt. Po. E kishit të lashe të siguroni, apo e kujtisht e idea? O, kanë lojlja lavdrimit, ajo se këmë pasën. A lavdrimit, okej. Tashmës edhe ti ke thonë që kështu duhet duke me gjithë. Po, kështu po, ama lavdrimi i ka gjithë krejtë. Okej, ajo është marrë më pjesën e organizimit. Organizimi në komplet aje ka pasën. Bukur. Gjirimet si shkuan, si ishte si dit e gjirimeve, kështu me qenë se edhe për shkak të temës është diçka shume emocionuse për gjithë ne. Pleshtojnë kërë e ki njëtën e mira dhe zotit të mënë. E vërtit. Një ditë para se me shku në prekaz, ishte shi kiamet. A ditë që kemi shku, e boni zotit verë. Djel, po shihet edhe nga gjerimet duke rezultili. E boni zotit verë, edhe jemi kënos të gjiru, pa problem. Gjithë shka ka shku profesionalizm. Oke, dhe është publiku, sigurisht më ndej ka marrë pjesë, ka marrë kohë edhe përgatitja e montajë, derisa është kompletu si... Montajë është puna ma e madhe. Po, edhe aty jipën ato krejtë... Ajo është kërësoria. Qërshi ambitort që tuhet, sepse ka shumë rëndësi. O, e bënd, mund të bësh punë shumë të mirë në teren në gjerime, por kur vijet e montajë, aty definohet gjithë shka. Po, prandaj nuk punoj me gjithë kanë. Pas ke punu me njerës profesionistë që në regullje, po cilat ishin komentet kur erdhe të publikimi i monologet? Kush u befasohem ndo një telefonatë ndo kuj, ndo një koment pozitiv të dikuj, ndo një falenderem të dikuj? Jam befasu për një ushtarit të qëkës, i cilim thire në Viber, se e kish gjetë numërin në YouTube, se i kam më t'i krejt, e kish gjetë numërin atë në YouTube, edhe më thire me kamerë, edhe më palë një shprije, ish zhvesh komplet veç në shorëse, edhe ma të regon trupin ka i ka ato plumat që i ka morë gjatë luftës. Dhe që sigurisht është... Ate do me thonë jam shoku komplet. Është prejk nga video që e ka po, por po besoj në të njëtë në ku është ndi edhe mirë. Jo, ajo ndi ke kesh të këshirë është të shakina bo, nuk e kam të gajlen teme, se unë e prapë të dalë, mu bo luftë në Kosovë, unë prapë dalë. Kështë që mos ndohë të korë, inshallah. Inshallah. Se mjaftë kemi hekë. Po nëse bëhë, ta unë e dalë prapë.
Por që sigurisht, nëse e marrë këto anën pozitive, për më mërmënja që kërë e ka po monologën të ndë, është ndije dhe mirë që dikush si ju edhe gjithë aktorët për bëni një falenderim për gjithë ata. A i mirë po, po tha këshire, tha këto tha shka kanë bon për neve, qka kanë sakrifiku, e sa të thashëm pak jetim. Por që... E thua e se heqë. Ne jemi falenderues gjithmonë edhe sigurisht gjithë e kemi të shenjtë atë periudhë. Mundohemi sa dhe pak. Duhemi me ju përkull gjithë se cilit për i tyre. Edhe pse gjithmonë ne jemi të vajgjër pranë teve. E vërtit, kjo po që po herojnë të mbesin të mdej gjithmonë. Fatmir Muja ka thonë, asë një toke të lirë nuk ju mungojnë varrecët e dëshmorëve. Dhe Fatmir i ka shprejet edhe poezit e tekstet e... Shumë të mira që unë i kam përqipë. Fatmiri është gjeniu i lapsit. Këtë profesion e kam dërat prej Fatmirit. Prej njeriu të duhur e kemë, Burhan. Je duke punu në diçka tjetër, apo mund të presim një nismë të një projekti tjetër? Je fut në një bot tjetër më në letër, se tu ashtë këtë poezit duha të realizaj? Po, e kam kryrë qatë bot, para të tre dite. Qka na pretash? Jam të punu një... Faktikisht është nuk është projekti jem. Është projekti një familjes prej Gjelanit, është për Hafez Salion, i cili ka qenë edhe një humanist shumë i madhë, por nuk ka pas atërë, nuk ka qenë, do më thonë, mundësit e tila që delnë televizion të përkërasë që është atë Halel Kasrati, që në përshëndes shumë, se e kam mikë shumë të mirë. Jem të boni me nërëk për ta, është familje e kërkan, tja baj. Super. Shpresoj kjovën tjetër e kemi gjirimet, përsëri me Bukin, përsëri me Artanen, me këta bashkëpunëtor të njëjtë. Bashkëpunëtor të njëjtë, po kur është puna e mirë, nuk bërë me ndru bashkëpunëtor, shu që unë uroj edhe që të jetë finalizimi. Të nëmë ndru, zë jetë si në e këtën. Uroj që të jetë edhe finalizimi i mirë, të uroj shumë suksese në punë edhe në këto. A harum diçka me përmend rreth këti monologu? Nuk harum kur gjo, për vesë që ti përshëndes krejt shqiptartë edhe krejt diasporën të ndashër, cilët pa të nësë kemi gjo. E vërtet. E neve në një kafe për shpis kemi shumë shikues prej diasporës, ku dhe në botë që në ndjekin dhe në shkruen vazhdimisht, që në vendin e duhur jetë duke përshëndetë, sepse e di që janë duke na përcjellë. Ju përshëndes edhe unë gjithë. Po ju përshëndes edhe unë. Sepse i shikoj e statistikat në YouTube, dhe me thonë, përqindjen më të madhe e kam prej Zvicrës, Gjermanisë dhe Italisë me shikime. Ku do që ka shqiptarë, ne ju duham. Shumë. Burhan, falimderit shumë. Falimderit dhe për juve shumë. Përshpesoj, takuhemi herave të tjera në për projekte të tjera. Shumë suksese. Falimderit shumë.